kjo fushat zgjedhore e mbajtur nga personalitetet politike së Serbisë, ku shpesher ka edhe pra terminologji përdor, terminologji nacionaliste. A në kupton kjo një farë pafuqie të shtetit ton për shtrirjen e autoritetit në për, sidomos në për këto pjesë, pra në për qytetet në cilat janë të banuara me shumicë serbe? Unë do të që shumë shkurt po e them. Jam në veri me disa projekte duke punu. Unë po e them kështu, haptas kështu, në katër komunat e veriut të Kosovës, po më vje kesh, po s'kam halpe, a thom, erë Kosovë nuk i vjen. Shteti Kosovës. Ne jem duke provua me bodi shka, por jem shumë lakë. Sa i përket komunave të tjera, që Gracanica, Novo Brda, Shtërp, Sarani Lugu, Parteshi, Klokoti, me gjithate, këto komuna jënë të integruar ashtu si duhet, punojnë me ligje të Republikës Kosovës, me kushtetutë të Republikës Kosovës, ka aty këtu ende për shkak të simboleve tjera, por kjo është çështje që është shumë më e vogël krahasim me ato të veriut.